Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit 7, kemi nisur kështu këtë edicion special të orës 15 për këtë ditë të shtunë, pikrisht në ditën e përvjetorit të pavarësisë së Kosovës, që sot po e feston Kosova këtë përvjetor të 16 viteve më parë, kur vendi ynë u shpall shtet i pavarur dhe sovran. Si rëndom, edhe në këtë përvjetor, dita nisi e kaloi me aktivitetet të shumta të cilat do të zgjasin deri në mbrëmje. Nga ceremonitë e para ishte dhe ajo para objektit të qeverisë së Republikës së Kosovës, ku është bërë ngritja solemne e flamurit të Republikës së Kosovës në 16 vjetorin e shpalljes së pavarësisë. Ti ndjekim për pak momente. E në këtë ceremoni, pa tjetër së prezent ishin edhe krerët më të lartë të shtetit, nisur nga prezidentja vendit të Vjosa Osmani, krye parlamentari Gleuko Njuvca dhe kryeministri vendit Albin Kurti. Ata thanë se 17 shkurti 2008-ës është arritja më madhe historike. Ti ndjekim deklaratat e tyre. Shënojmë të arriturën më të madhe historike të popullit ton, shënojmë ditën kur shteti ynë u shpall i pavarur, sovran, i lirë e demokratik, dhe këto 16 vite të shtetit ton, Kosova ka bërë hapa të rëndësishëm përpara dhe të vendosur natyrisht për të treguar para botës se jo vetëm që e ka merituar lirinë dhe pavarësinë e saj, por është edhe kontribuese e paqes, stabilitetit dhe sigurisë edhe për te i kufive të saj. Duat i uroj të gjithë qytetarët e Kosovës, sepse gjithse cili prej tyre ka dhënë një kontribut të çmuar që sot ne ta gëzojmë shtetin ton. Ky 16 vjetor e zë Kosovën me pasaportën e saj të fuqishme si asnjëherë më parë, duke mundësuar që qytetarët të lëvizin lirshëm në 35 vende, gjithashtu edhe në aspektin ekonomik e demokratik, edhe në aspektin e sigurisë të integritetit. Mund të themi e duhet të themi që Republika jonë e përbashkët asnjëherë nuk ka qenë kaq e fortë, e sigurt, e lirë edhe demokratike. I bashkangjitëm për kujtimit të presidentes dhe kryeparlamentarit për të gjithë herojt, dëshmorët, martirët, për ata të cilët u flijuan e sakrifikuan, punuan e u angazhuan për Republikën e Kosovës, për pavarësinë tonë. Sot së bashku me presidentin e vendit, kryeministrin, kabinetin qeveritar, ushtrinë tonë e ngretëm flamurin e Republikës tonë, sepse sot është pikërisht dita e pavarësisë, dita më e rëndësishme e shtetit tonë, pikërisht 16 vite më parë ku lindi Republika e Kosovës. Sot është edhe ditë e jo vetëm e festimit, por edhe reflektimit, edhe e falënderimeve, edhe e mirënjohjeve, sepse falënderimi i parë shkon për ata dëshmorë dhe martirë të cilët e dhanë jetën për lirinë edhe për pavarësinë e shtetit tonë. Edhe për gjithë ata veprimtarë, aktivist politik, të cilët nuk kursyen asgjë që shteti jonë të krijohet, e padyshim edhe miqtë tonë ndërkombëtarë, të cilët na ndihmuan që të lindë Republika e Kosovës. Prandaj gëzuar gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, gëzuar popullit tonë për këtë ditë të rëndësishme. Para kësaj ceremonie, para objektit të qeverisë Republikës së Kosovës, kryeministri Albin Kurti mblodhi ministrat dhe kabinetin qeveritar në një mbledhje solemne të qeverisë. Atyre u foli për arritjet dhe rrugtimin e Republikës së Kosovës. Kronika në vazhdim tregon detajet të tjera. Mëngjesi i festës së pavarësisë së Kosovës, si rëndom, nisi me mbledhjen e qeverisë. Nga aty kryeministri i vendit Albin Kurti, para ministrave të tij foli për shtetin më të ri në Evropë.
A i tha se Kosova dhe të jetë shtëpi e të gjithë qytetarve pa dallim, dërsa kërkoj më shumë angazhem për siç tha ai, idealin dhe programin qeveresës. Ne qëndrojmë krenar sepse përkundër sfidave shteti ynë po zhvillohet. Mbi vullnetin politik të popullit të saj, Kosova është shtet i pavarur dhe sovran, demokratik dhe i pandosh. Ashtu si kurse ditën kur u shpall 16 vite më parë, ashtu edhe sot, si dhe çdo ditë më tej, Republika e Kosovës ishte, është dhe do të jetë shtëpi e të gjithë qytetarëve saj pa dallim. I pari vendit tha se Kosova po zhvillohet, pa marë parasysh sfidat që kishte gjatë viteve 1998-1999. Pas luftës shkatëruese të viteve 1998-1999, ne rindërtuam shtëpit tona. Me mbështetje nga partnerët dhe alatët tonë ndërkombëtar, ndërtuam shtëpin tonë të përbashkët Republikën e Kosovës. Një republikë parlamentare e mirëfillt, me drejtësi e barazi për qytetarët e saj, kontribuese në paqe dhe garanci për paqe. Kurti nga kjo mbledhje festive uroj të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës për të pasuar pastaj me aktivitetet të tjera me rastin e datës më të rëndësishme për shtetin. Si në çdo fest kombëtare dhe shtetërore, edhe në 16 vjetorin e pavarësisë së Kosovës nuk munguan homazhet tek dëshmorët dhe personalitetet e shquara të vendit. Ndërime bën krerët e shtetit, lider të partive politike dhe shumë qytetarë. Pasi simboli shtetëror u lartësua, radha i erdhi ndërimeve. Tre krerët shtetëror ditën e filluan me homazhe te gvarri i ish presidentit Ibrahim Rugova. Ishte presidentja e Kosovës Vjosa Osmani në krah me kryeministrin Albin Kurti dhe krye parlamentarin Glauko Njufcën që vendosën lule aty këtë 17 shkurt. Njëjtë ndëruan edhe veprimtarin Adem Demaci. Në 16 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës, treshja e liderve bën ndërime edhe tek monumenti i të pagjeturve. Nga Prishtina, rrugë morën për në vendin legjendar Prekazin. Aty u përkollën tek të rënët në kompleksin Memorial Adem Jashari. Për të ndëruar familjen Jashari, ju bashkan gjetën edhe ministrat qeveritar e shumë qytetar nga rajone të ndryshme. Këta nuk u deklaruan për media. Por kryetari i PDK-s, Memli Krasniqi, nga atje përkujtoi e lartësoi të gjithë të rënët për lirinë e popullit të Kosovës. Respektin dhe për uljen më të madhe para sakrificës sublime të familjes Jashari dhe për të përkujtuar e për të ndëruar të gjithë dëshmorët dhe të gjithë të rënët për lirin e popullit ton. Në këtë moment, po ashtu, prej këtu, dëshiroj t'i uroj të gjithë ushtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës e njërën më të veçantë t'i uroj për këtë ditë pavarësisë udhëhecit ushtrisë lirimtare që pëmbahen padrejtisht në Hagë. Ditën e pavarësisë së Kosovës kreu i PDK-s e quajti ditë ku secili duhet të punoj për t'i shërbyer Kosovës ndershëm e drejtë. E pikrisht kjo ditë me 17 shkurt 2008-s kishte emocionet shumëta tek gjithë kosovarët dhe shqiptarët në përgjithësi. Pas aktiviteteve zyrtare dhe shpalljes Kosovës shtet pavarur në mbrëmjen e po asaj dite, u publikua dhe u zbulua një obelisk që ishte dhe simboli pavarësisë së vendit. Bëhet fjalë për obelisku në Newborn që simbolizonte një shtet të ri. Ky monument për çdo vit gjatë përvjetorëve të pavarësisë kishte ndryshuar pamje me mesazhe të ndryshme. Edhe këtë vit u organizua një pamje e re që ka të bëjë me mesazhin ne mund të fluturojmë dhe që simbolizon liberalizimin e vizave për kosovarët. Do të shohim për pak momente disa pamje nga përgatitja e këtij obelisku për këtë vit.
Krahas imazheve të reja që ka përcjellë çdo vit dhe mesazheve për pavarësinë e Kosovës, tek obelisku Newborn gjithmonë janë grumbulluar njerëz të shumë të veçmas në këtë ditë për të festuar bashkë me pamjet dhe këtë monument. Edhe sot ne kemi gazetarën tonë Elena Ukaj që është pikrisht në këto ambiente dhe do të kuptojmë më shumë se si është atmosfera dhe se si e kanë përjetuar qytetarët këtë imazh të ri. Elena, ka shumë qytetarë që po e vizitojnë Newbornin tashmë në këto momente, në këtë përvjetor të pavarësisë, si është atmosfera dhe si po ju duket pamja e re e Newbornit? Përshëndetje Donjeta për juve dhe gjithë shikuesit e televizionit të shtatë. Atëherë, si çdo vit tjetër që nga 2008-a çdo vit, monumenti historik Newborn ndryshon gjyra dhe përcjell mesazhe të reja. Edhe këtë vit, ideatori Fisnik Ismaili ka paraqitur një mesazh më ndryshe se viteve të tjera, kryesisht duke i ngjyrosur 7 shkronja që gjenden këtu, me tematikën 7 qejt, që do me thonë që Kosova dhe qytetarët e Kosovës tashmë janë të lirë të vizitojnë shtetet e Evropës. Ne përshojmë shumë qytetarët cilët kanë dalë sot pikresh para obeliskut të Newbornit për të memorizuar dhe për të kujtuar këtë ditë. Atmosfera po vazhdojnë edhe gjatë gjithë ditës, pra përshojmë qytetarët të shumë të fëmi e familjarë që kanë ardhur nga vendet të ndryshme. Konkretisht se çfarë mesazhi faktikisht përcjell ndryshimi këtij obelisku, ne do të tentojmë që tani të marrim mendimet e disa qytetarëve. Përshëndetje i nderuar. Jemi drejt për së drejti nga edicioni lajmeve në të shtatë. Atëherë po e shohim që këtë vit obelisku ka ndryshuar ngjyrat dhe ka ndryshuar temën. A mundesh me na tregu se apo ju pëlqen tematika që është zgjedhur e si vjetme? Shumë e qelluar, shumë bukur, shumë mirë. Ju përshëndesim gjithëve, jemi nga Shkupi, bashkëshortja ime, tjetër. Si po kaloni, apo ju pëlqen atmosfera? Na pëlqen shumë, sot e shtun, koha e mirë, gjithë mirat. Urej, gjithë... Përshëndesin edhe kosovarët, ku do që janë. Unë i kam edhe dajalarët këtu. E gjithashtu ju urojmë edhe gjithëve festën. Urej, të mirat për gjithë botën, për gjithë popullin e botës. A mundin nga të regu se apo ju pëlqen organizimet që janë bërë qëft nga komuna Prishtinës, pasi që janë përgaditur edhe koncertet të shumta, a kini pas mundësi me i vizitu gjatë ditës, ose cilë është plani juaj për ditën e sotme? Plani jënë është që trim një orë në Prishtinë, pas të i të vazhdim në Ferizaj, Kaçanik, kështu me radhë. A kini qenë në ndonjë vend tjetër, apo kini ardhë me njerë këtu në Prishtinë? Direkt, shku Prishtinë, sot. Qka ju ka pëlqy mas shumë ti këtu në Prishtinë për sot? Për sot? Për fatë mirë, koha e mirë, me del, edhe normalisht një borë një zbukuruar ndryshe nga tjera. Aja kanë qëllu kësa i radhe me tematikë, që me ndoni? Ishte shtatyjet nuk këta, hapja e kufive, në vërtet tëri heqje e vizave, edhe shumë e qëlluar edhe ma shumë zishka tamë, sepse vetëm Kosova ishte mbyllur, ishte që tash, edhe nëse nuk dalin me mendje janë që mund me dalin, mund dalin kur dojnë, e kanë shpirtin e shlirë. Po dhe për mu unë vërejta nga vetura se kishte organizime, bëlqej nga largë organizime si ishin valtare, dveshur. Ne këtu e kemi edhe zemrën, pasi kemi prej arsit të re, mirë shumë. Frima, na pëlqen frima e Kosovës. Urime gjithve, faleminderit shumë vrimve. Kalofshi mirë. Ne do të tentojmë që të marrim edhe qytetarë të tjerë, pra po e vrejmë që kanë ardhur nga vendet të ndryshme për të vizituar kryeqytetin pasi për ta. Tashmë është përgatitur edhe, janë përgatitur koncertet të shumta dhe si çdo herë për çdo përvjetor të pavarësisë, qyteti valon me flamujt e Kosovës. Ne po vrejmë që krahas atij shtetëror që ndron edhe ai i Amerikës dhe flamuri kombëtar i Shqipërisë. Ne do të tentojmë që të marrim me disa qytetarë të tjerë për të na përshkruar atmosferën. Përshojmë që shumica prej tyre vetë se janë duke bërë fotografi tek obelisko. Përshëndetje, a në mundin më na të regu lidhur me obeliskon dhe tematikën që është përzgjedhë për si vjetë? Jemi drejtë për së drejti nga edicioni lajmeve në të shtatë. Obelisko? Monument.
A, po. Po, shumë më pëlqej. Është një gjë shumë e re, shumë e bukur. Edhe pra atë punë dhe erdhëm e vizitu, sot me çast është pavarësia e Kosovës. Nga cili vend vini? Jemi nga Prizreni. Si vjet është zgjedhur tematika e lëvizjes së lirë pas liberalizimit të vizave? Në këtë rast, si po e vlerësoni që tematikë që është përzgjedhur si vjet? Ose lëvizjen e lirë pas më të qytetarëve? Kjo është një mundësi shumë e mirë për neve se shumë kemi pas nevojë. Me qenë se kemi edhe të afërmit tan jashtë nuk mundeshim me vizitu dhe shumë kënë bëmë mirë për këtë punë. Apo ju pëlqen atmosfera në Prishtinë pasi janë përgatitur edhe aktivitetet të ndryshme? Po, shumë mirë, edhe pse pak kollabllak sigurisht janë edhe Qipërisë kënaqë sot me festu, ama shumë mirë, po më pëlqen. Faleminderit. Faleminderit juve. Ju përshëndes, kalojmë. Donjeta tashmë po ju shoqërojmë edhe me disa pamje të monumentit Newbornit. Faleminderit shumë Elena për gjitha këto momente të bukura që na ofrove nga sheshi apo nga qendra e Prishtinës, më saktësisht para monumentit të Newbornit që tashmë ka marrë një pamje të re dhe që simbolizon faktin që kosovarët mund të lëvizin pa viza në pothuajse gjithë Evropën. Edhe kjo është një arritje madhe në pas 16 viteve të pavarësisë së Kosovës dhe këtë përvjetor, ndërkaq që këto aktivitete të organizuara nga Komuna e Prishtinës janë pothuajse aktivitetet kryesore për publikun, meqense institucionet qendrore më shumë kanë organizuar apo kanë planifikuar aktivitete sa i përket homazheve apo edhe mbledhjes së qeverisë dhe mbledhjes së kuvendit. Megjithatë, Komuna e Prishtinës mbajti edhe një mbledhje me kuvendin komunal, ku nga aty kryetari i Komunës së Prishtinës bëri thirrje për unitet për skenën politike në vend, për siç tha ai, për të ndërtuar një të ardhme evropiane për vendin. Të ndjekim këtë deklaratë. Udhëhesi ton kulturor e politik me në krye prezidentin ton historik, Dr. Ibrahim Rugova. Që ngritën gjithmonë zërin kundër padrejtësive, veprimtarët e lëvizjes ilegale, që kur nuk e lanë shpresën me ufikë. Dhe pa tjetër, luftëtarët e ushtrisë qilirimtare të Kosovës, që të frumzuar prej komandantit legendar Ademi Asharit për lirinë të kursia në asetë në dhe. Le ta kujtojmë se cilin dhe se cilin që guxoj me besu në një të nesërme të qliruar prej zinxhirëve. Janë vetmohimi dhe flimi tyre ato që neve na shtruan rrugën në për të cilën po ecim sot. E ne, që lirin dhe pavarësin po e gëzojmë, nuk jemi thjeshtë të mbjetuarët. Ne jemi baraktar e kësaj Kosove tashmë të lirë. Përgjegjësit tona nuk janë më pak të mëdha atë rëndësishme. Vendi shkon për para, kur ne punojmë për zhvillimin e mirëfillt të ti. Po, flamuri ynë tash po valavitet për krahët tyre të kombeve të tjera, demokracia jonë po dëshmohet shembullore në rajon. Shteti ynë po përfaqësohet në organizma të ndryshëm botërorë si FMNE-ja, Banka Botërore, Komiteti Ndërkombëtar Olimpik. Kryeqyteti ynë përflitet në revista botërore të artit, të sportit dhe kulturës. Ishte kjo një deklaratë e kryetarit të Prishtinës për Parim Rama në këtë mbledhje solemne dhe festive të kuvendit komunal të Prishtinës, nga ku edhe bëri thirrje për unitet të skenës politike. Ndërkaq që kjo nuk ka ndodhur ndryshe nga shumë komuna, po pothuaj se gjitha komunat e vendit që për ditën e pavarësisë së Kosovës dhe në gjitho përvjetor kanë organizuar mbledhje solemne të kuvendeve komunale, katër komunat veriore nuk e kanë bërë këtë gjë, pothuaj se pas çlirimit e veçmas pas 2008-s apo 17 shkurtit të 2008-s. Ndryshe nga vitet e para prake, këtë vit është komuna Mitrovicës së Veriut që për herë të parë ka organizuar një seancë solemne në shënim të përvjetorit të pavarësisë së Kosovës. E
Pikrisht në Mitrovicën e Veriut dhe në veri të vendit që nga mëngjesi sotëm ka qëndruar gazetari ynë Selamir Qerimi për të përcjellën ngatje edhe atmosferën në këtë përvjetor të pavarësisë së Kosovës që këtë vit ndryshon me qenë se në krye të komunave janë kryetarët shqiptarë dhe shumica në asamble po që vinë nga shumica shqiptare. Ndërka që ne do e pyesim atë se çfarë ka qenë atmosfera atje sot edhe se si është pritur kjo mbledhje solemne ku vendit komunal të Mitrovicës së Veriut. Selamir, po e kaloj në linjën të kju. Faleminderit Dënjeta, atmosferë as pak festive. Nëse veriore, këtu në sheshin Car Lazar përveç flamurve të Serbis nuk është parë të valvitet asnjë flamur tjetër, edhe pse sot Kosova shënon 16 vjetorin e pavarësisë. Gjithsesi flamurit e Kosovës dhe flamurit e Shqipërisë janë parë tek lagja Njagëve aty i shqiptar në komunën e Mitrovicës Veriore. Me që atë vlen të theksohet që flamurit në pjesën togja e bëshnjakve nuk janë vendosur enkas për festën e pavarësisë e Kosovës. Tashme si që dijet, ata flamur janë të vendosur tashet disa muaj që shpejkohës kur ka tensione, kur kanë filluar tensionet në komunat veriore, prej kohës kur komunat i kanë marrë në hudhëheqje kryetarët shqiptarë. Gjithsesi, aktivitetet përndër të pavarësisë së Kosovës në komunën e Mitrovicës veriore kanë qenë të pakta, në përjashtim të një ekspozite e cila është mbajtur paraditën në sot me tekulla e Kadri Kadriu në pjesën veriore. Ekspozite e kuratorit Veton Gustav ka pasur për qëllim ta sjellë figurën historike të se Veriu e ka mbajtur një mbledhje solemne ku kryetari i saj Erden Ati që ka uruar gjithë qytetarët e Kosovës shpallin e festën e 16 vjetorit e pavarësisë së Kosovës, po ashtu i ka uruar të gjithë qytetarët e Mitrovicas. Deri në këto momente ku po flasim, informacionet e mira janë që nuk është shënuar ndonjë tension në këtë pjesë të Kosovës, cila ende konsiderohet që është e bresht. Gjithsesi realitet tjetër nga veria është duke mbizotruar në pjesën jugore, ku për pak minutë anë për te i urë. Selamir, faleminderit për këtë paraqitje, megjithëse patëm pak probleme teknike nga pjesa e Mitrovicës së Veriut nga sheshi kryesor ku edhe po qëndroni. Megjithatë morëm disa nga informata se si është atmosfera atje. Dhe urime Kosova për këtë përvjetor të pavarësisë së vendit ka marrë nga vendet të ndryshme. Por ndër të parat, sigurisht dhe pa dyshim ishin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pikrisht presidenti i SBA-ve Joe Biden. Ndërkaq sot është sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken që ka uruar shtetin ton me rastin e përvjetorit të 16 të pavarësisë së Kosovës. Blinken ka shkruar se SBA vlerëson partneritetin e qëndrueshëm të rënjosur në mirëkuptimin reciprok, vlerat e përbashkëta dhe miqësi mes dy popujve. Sekretari amerikan i shtetit ka thënë se SBA inkurajon Kosovën që të zbatojë zotimet e saj dhe të ecë përpara përmes dialogut të lehtësuar nga Bashkimi Evropian për të arritur një marrëveshje reciproke të normalizimit me Serbinë në rrugën drejt njohjes përfundimtare reciproke. SBA-t besojnë se ardhmja e Kosovës është në Evropë dhe në institucionet euroatlantike. Ne mbështesim aspiratat e përcaktuara në deklaratën tuaj të pavarësisë dhe kushtetutës për të kontribuar në stabilitetin e rajonit dhe të gjithë Evropës, duke krijuar marrëdhënie të fqinjësisë së mirë dhe të bashkëpunimit, ka shkruar Blinken. Krahas ndihmës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në çlirimin, shtetkrijimin dhe shtetëndërtimin e Kosovës, nuk ka munguar edhe ndihma dhe kontributi i pashoqi shqiptaro-amerikanëve gjatë gjithë kësaj kohës për Kosovën. Atje janë organizuar një sër aktivitetësh vit pas viti, por këtë vit se si është atmosfera dhe çfarë është organizuar në New York, ne do flasim me shqiptar-amerikanin Naser Nika. Naser, nëse të kemi në linje, faleminderit shumë që je pjesë e këtij edicioni këtu në televizionin 7. Mirëdita dhe faleminderit për ju për mundësinë që na dhatë të ju tregojmë për aktivitetin që kemi pasur këtu në Amerikë.
Unë e përmenda në fillim që asnjëherë për këto dekada të shumta nuk ka munguar kontributi juaj i pashoq për Kosovën. Madje shpesh ne jemi lodhur këtu në Kosovë dhe ju asnjëherë nuk jeni dorëzuar duke besuar në shtetin e Kosovës dhe tek shqiptarët. Si është atmosfera këtë vit dhe çka konkretisht është organizuar atje? Ne çdo vit mundohemi të organizojmë diçka për pavarësinë e Kosovës, po kësaj herë ishte diçka më e veçantë, ishte një ditë historike ku në Asamblinë dhe Senatin e New Yorkut arrit me ta bëm që të festohet pavarësia e Kosovës në një nivel më të lartë të një shtetit, ku në Parlamentin e New Yorkut u votu resolution për që të jetë festë zyrtare e pavarësisë e Kosovës që të organizohet çdo vit. Kjo është diçka e veçantë dhe një ditë historike për gjithë neve, sidomos për Kosovën. Aktivitetet e tjera ka pasur përveç këti rasti kaq solemn dhe kaq të rëndësishëm? Por ishte dhe udeshtet e ishte dhe për të për në bashkitë e New Yorkut me 13, po për shkak të kohës se dopet e kanë shtyrë 26. Kështu që çdo shumica, disa shoqata kanë organizuar për në një mënyrë pak me të ullet, kurse kjo ishte diçka për të mbajtur në vend, sepse morën pjesë 150 deputet, 75 senator, dhe për me të hynë flamuri Kosovës në Senatin e New Yorkut ishte diçka veçantë. Ne gjatë gjithë viteve kemi pasur edhe kandidat për Senat në New York që vinë nga komuniteti shqiptar. Por viteve të fundit, ky numër është rritur. Politikisht, përveç aspektit të biznesit dhe aspekteve të tjera kulturore, sa është prezent komuniteti shqiptar në politikën e New Yorkut konkretisht? Dhe a jeni të kënaqur me këtë përfaqësim që keni në raport me fuqizimin e drejtave tuaja? Por, si që dini, njeri që ishte ai nuk është më, por kemi disa të ri, kemi një gjyqtare në gjyqin e lartë, e cila fitoi Edita Shkreli, kemi edhe një kryetar bashkiet në New Jersey, kështu që kanë filluar shqiptarët, por nëna duhet më se jemi shumë shqiptarë, por pak kemi të përfaqësues. Kështu që jemi duke punuar që të gjerim disa figura të reja dhe që kanë, si thonë, të një background të bukur të pastër. Zotri Rika, edhe personalisht e kam pas këtë eksperiencë në rrugët e New Yorkut me ndëgju duke folë Shqip. Sa është numri shqiptarëve atje, me qenë se duket shumë për shkak se në një metropol të tillë me miliona banor të dëgjosh kalimthi dhe krejt rastësisht shqiptarë duke folur dhe jo vetëm një herë, është diçka e madhe. Sa është numri shqiptarëve dhe është rritur këto vite të fundit? Në tri state, Connecticut, New Jersey dhe New York, janë diku gjysë milionit, kurse tu në këtë bashkinë ku jetojon në Staten Island, jemi 13%, do me thonë këtu ishë një popullësi për 550 banorve e 65.000 banorë janë shqiptarë. Kështu që në Kretë Ameriken dominojnë shqiptarët në Staten Island, e kam fjallin për me përqinje, jo me numërse. Shemull në bashkia tjera ka ma tepër, po ka vallë popullësi ma tepër, kurse kështu ne këtu ne dominojmë në Staten Island. Do thotë ja kalojnë edhe latino-amerikanve në këtë rast? Po. Atëherë faleminderit shumë për këto informacione dhe këtë paraqitje për të ndarë me ne edhe momentet e festës dhe arritjes në këtë rast që keni iniciuar si shqiptaro amerikan. Gëzuar edhe për ju festa dhe ky përvjetori i pavarësisë të Kosovës. Shëndete gjithë të mirat për ju dhe familjen dhe gjithë shqiptarët në New York. Faleminderit edhe juve dhe ju përshëndes dhe ju uroj gëzuar ditën e pavarësisë së Kosovës dhe vitin e ardhshëm të organizojmë diçka dhe më të madhe këtu në New York, pse jo ta festojmë edhe në shtëpinë e bardhë. Ju përshëndes dhe vazhdoni festën, gëzuar ditën e pavarësisë. Faleminderit zotrin Nika edhe një herë. Ndërka që kontributi i shqiptarëve amerikanëve dhe shteteve të bashkuara të Amerikës karshi Kosovës, se përmendëm edhe pak më parë që është jetë i madh dhe i jashtëzakonshëm, dhe madje nuk do të mjafton të asë kjo edicion dhe asë një edicion i radhës për ta përshkruar gjithë atë që është bërë gjatë këtyre dekadave për Kosovën, pikrisht nga shqiptarë amerikanët që dikur dhunshëm ja kishin kthyer shpinën Kosovës, por asnjëherë nuk e kanë harruar. Dhe një nga ta është edhe një shqiptar amerikan, një patriot që është Uklushi, me cilin do të kemi një bashkëbisedim në këto momente, pikrisht në këtë përvjetor të pavarësisë. Uk, faleminderit shumë që je me ne këtu në televizionin 7.
Mirëmëngjesi Donjeta, urime festa pavarësisë. Urime edhe për ty Uk. Ne ju njohim shumë, sidomos për kontributin e vazhdueshëm që keni dhënë për Kosovën dhe për shqiptarët në përgjithësi. Po do doja të kishim një bashkëbisedim më personal në këndvështrimin tuaj. Ju keni emigruar në SBA që në moshë të re për shkak të rrethanave që kemi qenë në Kosovë dhe keni shijuar në atë kohë se çka do të thot liria një vendi në shtetin më demokratik në botë. Dhe me gjitha të në një moshë po të re, e keni lënë për të kthyer në Kosovë dhe për të luftuar nga Atlantiku për të ardhur në Kosovë. Çfarë emocioni është për ty ky përvjetor i pavarësisë, pikrisht sot pas 16 vitesh, apo pikrisht pas gjithë kësaj periudhe që ju e keni ndjerë edhe nga afër si një shqiptaro-amerikan që gjithmonë keni qenë afër me politikën e vendit, afër me gjithçka që po zhvillohet këtu? Do njëtë qështja e Kosovës ishte qështje e lirisë, e drejtave të njeriut dhe e drejtave nacionale. Ne shumica që u detyruam të alëshojmë Kosovën atë botë, e kem pikrisht për të mos ju bashkuar një ndërmarje si ishte lufta në atë kohë në Sloveni, Kroaci e më vonë edhe në Bosni. Trinë shqiptarë nuk dënin që të shkonin dhe të luftonin për Serbin dhe shpresonin se një zgjidhje për Jugosllavin dhe Ballkanin do të arrijë përmes paqes. Mirë po, pas gjithë atyre tentativave, pas përpjekjeve të shumta të organizimit politik, sidomos në udhëheqjen e lidhjes demokratike të Kosovës, rezultatet mungonin, nuk ishte rezultate. Ne që ishim jashtë, ishim vetëm aktivistë dhe kryenim një obligim krejt normal për vendin dhe për lirinë, në fond, lirinë njerëzore, se njeriu duhet të angazhohet kudo mundet dhe sheh që ka padrejtësi dhe ka robëri në botë. Nuk kishte kuptim për mua spakut, por mendoj edhe për tjerët që ju bashkangjitën në Ushtrisë Lirimtare të Kosovës gjatë luftës, që të shihim trend këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Amerikan, në Gjermani, Gjerman, nëse nuk jam gabim dikun 9-10 shtete të Aliancës NATO atë botë, që të vishnin qizmet, të regonin nga dishmërin që të shkonin dhe të vishnin për vendin tonë të lindjes, Kosovën. Nuk kishte asnjë logjik që ne të rrenim dhe të punonim dhe të prosperonim në aspektin personal, kur familjet tona masakroheshin dhe njerëzit humnin me vjetra njerëz të familjeve të tyre direkte. Nuk kishte asnjë dilemë që zgjidhja duhur, edhe pse sigurisht jo vullnetare, ishte që Slobodan Milošević dhe regjimi i tij fashist të ndalej për arsye se gjithë bota ishte organizuar dhe edhe ata e panë se shqiptarët e Kosovës duhet të ceket kjo se caku i zhdukjes në atë ko ishin shqiptarët dhe vetëm shqiptarët. Dhe të ju them drejten, sot që jemi në liri, një ndër gjërat që më bënd njëm mëse miri, sepse unë mendoj se akti shpallis pavarësis dhe festimi nuk duhet të fetishizohet, nuk duhet që të merremi më shumë me pjesët formale, por çfarë më bën krenar është pikrisht aftësia dhe gatishmëria e shumicës shqiptare, e cila fitoi lirinë që t'i trajtoi pakicat dhe bile edhe bashkëpunëtorët në shumë raste të regjimit kriminal të Miloševićit në mënyrë të duhur legale, prej dimensionit të drejtave të minoriteteve kështu me radhë. Kjo është çfarë më bën mua të ndihem mirë që ndërmarja për cilën shumë nga ne. Uk, nëse kemi edhe njëherë në linjen, në regjia do të mund të vazhdojmë me Ukën për të bashkëbiseduar. Kemi pak pengesa në zë. Në fakt, doja t'i bëja dhe shumë pyetje Ukës lidhur me atë se dhe rolin e ti në batalionin e Atlantikut dhe pjesmarin në luftën e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Regjia, nëse po tentojmë edhe njerë të kemi komunikim me Ukën? Ukë, nëse po më dëgjon? Po dëgjomi Ukë me juve?
Atër do të provojmë basa dhe pak, pas pak momente, shë ndërka që urimi veçanti Kosovës i ka ardhur edhe nga kryeministri shqiptari Maqedonisë së Veriut Talat Gjaferi. I gëzofshë edhe shumë ditëlindje të tjera në paqen e lire, pavarur e prosperuar dhe shembullore në fqinësi, në rajon dhe në botë. Urime qytetarëve dhe institucioneve kosovare me dëshirë që çdo gjenerata arshme të ruaj me përkushtim më të madh amanetin e gjithve që flijuan më të shtrenjtën për të bashkë dhe të fortë, ka shkruar kryeministri Gjaferi në Facebook. E pam pak momente më përpara gjatë transmetimit të live nga kolegja jonë Elena Ukaj që në sheshët e Prishtinës ka dhe qytetarë që vijnë nga Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut apo edhe Mali i Zi, Preshevë dhe Lugina e Preshevës më saktësisht, por edhe nga gjithë trevat apo vendet e botës ku ka shqiptar. Dhe kjo nuk ka munguar në çdo përvjetor, por se si po pritet sot përvjetori 16 i festës së pavarësisë së Kosovës në Maqedoninë e Veriut, ne do të komunikojmë me gazetarin dhe kolegun ton Besian Leka për të kuptuar më shumë se çfarë është bërë në këtë vend që tashmë për herë të parë kryeministër ka pikrisht një shqiptar. Besian, po e kaloj linjen të kju për të na marë, për të na dhënë informacione se çfarë por organizohet në Shkup dhe në gjithë Maqedoninë e Veriut pikrisht në këtë përvjetor të pavarësisë. Atëherë përshëndetje nga Tetova, siç po e shihni në Tetov faktikisht të paktën sot përveç një veture në të cilën valvitej një flamur i Kosovës, nuk ka pasur asnjë organizim tjetër apo ndonjë flamur i Kosovës që valvitet për nder të 16 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Megjithatë nuk kanë munguar mesazhet e krerëve politik të Maqedonisë së Veriut, të cilët përmes rrjeteve sociale të gjithë kanë uruar 16 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, ndërkaq që në qytetin ku gjendemi ne sot, pra në kryeqendrën e shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut në Tetov, nuk është organizuar asnjë manifestim. Megjithatë, nga ajo që kemi parë dhe nga ajo që na është treguar deri tani në pikat kufitare në Jashinc dhe në Blac, ka kolona të gjata të veturave të njerëzve të cilët të sot do të vinë faktikisht në Kosovë për të festuar këtë festë shtetërore. Dihet pra që një pjesë e madhe e qytetarëve të cilët jetojnë në Tetovë, në Shkup dhe në fshatrat të kësaj zone, pra që kufizohet me Kosovën, kemi shumë qytetarë të cilët janë shpërngulur faktikisht nga Kosova ose kanë lidhje të afërta familjare dhe fisnore me kosovarët. Pra, të gjithë ato sot besoj që dhe gjenë në mënyrën e vetë për të festuar dikun jashtë Maqedonisë, pra në shtetin e Kosovës. Besian, faleminderit shumë, të presim edhe ty në Prishtinë për të festu këtë përvjetor dhe për festat të tjera që i kemi sigurisht. Pa tjetër, në mungesë të festës këtu të ne dhe organizimeve, shpresoj që dhe ne sot të do të jemi atje. Faleminderit shumë Besian për këtë paraqitje dhe gjitha këto që i ndat me ne nga Shkupi, ndërkaq që urimet e para që i vinë Kosovës këto ditë janë pikrisht edhe nga Shqipëria. Presidentja e vendit Vjosa Osmani ka pranuar telegram urimi nga presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj. Begaj tha se Shqipëria do të jetë gjithmonë krah Kosovës në çdo hap dhe përballë çdo kërcënimi të mundshëm. Ai po ashtu tha se ata do t'i gjendën pranë Kosovës edhe në rrugën drejt antarësimit në organizata ndërkombëtare. Urim nga shteti shqiptar pati edhe nga kryeministri Edi Rama. Në rrjetet sociale ai shkroi gëzuar pavarësinë Kosovë, ndërsa ndau një fotografi nga parakalimi gardës së Republikës së Kosovës me flamurin kombëtar. Po se si e pret Tirana zyrtare, apo gjithë Shqipëria, këtë përvjetor të pavarësisë së Kosovës, do të kuptoj më shumë nga Raziela Myslima i nga Report TV, kolegën tonë, me cilën do të kemi një paraqitje të drejtë për drejtë për të mësuar më shumë se si është atmosfera sot në Shqipëri. Po dëgjohemi? Përshëndetje. Raziela, faleminderit shumë që je pjesë e këtij edicioni informativ këtu në televizionin 7 dhe që po pranoni të ndani me ne gjithë ato që janë organizuar qoftë në mënyrë zyrtare apo institucionale në Shqipëri apo edhe nga aspekti privat.
Ju përshëndesin nga Tirana dhe ju uroj gëzuar festën e pavarësisë dhe Tirana sot feston me ju, një pjesë e madhe e qytetarëve në gjenin time, apo edhe rreth i ngushtë i miqve që ne kemi janë kanë luftuar drejt Prishtinës për të bashkuar festës së pavarësisë që e feston tani më jo vetëm Kosova, por edhe Shqipëria. Megjithatë, në Tiranë duhet të thënë që nuk ka patur organizime zyrtare, por atmosfera festive nuk ka munduar as këtu në godinën e bashkisë, në faqen e jashtme, është vendosur flamuri i madh i Kosovës, duke uruar kështu ditën e pavarësisë dhe duke qenë pranë vëllezërve tanë shqiptar në Kosovë. Nuk kanë munduar gjithashtu as urimet nga krerët e shtetit, nga kryeministri Edi Rama, nga presidenti i vendit Bajram Begaj, apo edhe nga eksponentë të tjerë të opozitës. Atmosfera festës është ndjerë edhe këtu. Kryeministri Edi Rama ka zgjedhur që ta uroi pavarësinë e Kosovës me një foto të cilën e ka shpërndarë në rrjetin e tij social Facebook nga ceremonia e ditës së sotme, me mbishkrimin gëzuar ditën e pavarësisë Kosovë, por më munguar urimet edhe mesazhet edhe nga presidenti Bajram Begaj që në orët e para të mëngjesit të sotëm, i cili përmes një mesazhi publik ka cilësuar këtë ditë si një nga më të rëndësishmet për të gjithë shqiptarët dhe madje theksoi ai si një ditë që kurorëzon ëndrat e popullit shqiptar dhe të Kosovës për liri dhe pavarësi. Ka theksuar presidenti Begaj ndër të tjera mbështetjen e pakushtëzuar që do të ketë ndaj Kosovës dhe pa dyshim që do të jemi ta presidenti Begaj në mesazhin e tij gjithmonë aty, duke mos kursyer edhe një apel, le të themi kështu, apo një mesazh drejtuar edhe institucioneve në Kosovë se duhet të ndjekin udhëzimet e aleatëve strategjik në mënyrë që të shkojnë akoma edhe më shumë drejt rrugës së paqes. Një mesazh tjetër urimi ka ardhur nga kryeparlamentarja Lendita Nikolla. Zonja Nikolla në fakt e ka cilësuar Kosovën si një prioritet kombëtar të Shqipërisë dhe ka garantuar se do të ketë dhe do të vazhdoj të ketë Kosova gjithnjë mbështetjen e pakushtëzuar të Shqipërisë. Unë do doja ta citoja për të qenë edhe më korrekte, me mbështetjen e SBA-ve dhe BE-ve, aleatëve strategjik të Kombit Shqiptar, Armia Europiane e Kosovës, është e sigur dhe duket se në të njëjtën linjë kanë qenë pak a shumë mesazhet e pothuajse të gjithë krerëve të institucioneve në Shqipëri, por nuk kanë munguar as mesazhe dhe urimet nga kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare, nga zoti Lulzim Basha, i cili në urimin e tij është shprehur krenar për zhvillimin dhe progresin që ka patur Shqipëria në këtë ndjes Kosova në këto 16 vite pavarësimi. Gjithatë, zoti Basha nuk ka lënë pa përmendur edhe leadershipin e Kosovës, që sipas tij, sipas prej leadershipit fort që Kosova gëzon në bashkëpunim edhe me mbështetjen e aleatëve strategjik, sigurisht do të ketë mundësinë që të ndërtojë një shtet akoma edhe më të fuqishëm në vijim. Ka patur urime të tjera nga grupi tjetër i Partisë Demokratike jo zyrtare, nga zoti Gazmend Bardhi, sekretari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, nga ish presidenti Ilir Meta, po ashtu nga ministri i jashtëm Ilir Asani, i cili duhet të thuar është një mesazh i rëndësishëm për vetë faktin se ka garantuar se do të jenë pranë Kosovës për ta ndihmuar në rrugën institucionale drejt integrimit të bashkimit evropian, ndërsa nuk ka munduar gjithashtu edhe një mesazh nga ish kryeministri Sali Berisha, ndonse ai ndodhet në arrest shtëpiak, ka zgjedhur që ta uroj ditën e pavarësisë së Kosovës përmes një fotoalbumi me ku i shoqëruar ka qenë me presidentin Ibrahim Rugova. Raziela, faleminderit për gjitha këto informacione dhe këto urime apo që i datë me ne këtu në Prishtinë nga gjithë kolektan dhe politikant e Shqipërisë dhe krerët e shtetit. Shqipëria është e bukur, këto e kanë dëshmuar me miliona turistë, sidomos këto vitet e fundit, por Tirana duke i më bukur se kur, sidomos sheshi Skënderbej me flamurin e Kosovës. Gëzuar edhe për ju dhe faleminderit për urimet. Gëzuar.
Ndryshe nga Mitrovica e Veriut, që kishte vetëm një mbledhje solemne në kuvendin komunal, Mitrovica e Jugut ka gumzhuar me gjithë me mira njerëz dhe qytetarë të cilët janë mbledhur në sheshin kryesor për ta përuruar shtatorën e Adem Jasharit, e cila është përuruar sot. Ky është një organizim i komunës Mitrovicës, ndërka që po shohim në pamje që kanë qenë me mira qytetarë të mbledhur në sheshin e Mitrovicës pikrisht në këtë ngjarje që simbolizon edhe 16 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, duke zbuluar shtatorën e heroit e legendar Adem Jashari pikrisht në komunën e Mitrovicës së Jugut. E në këto momente, pikrisht në ambientet ku është zbuluar edhe shtatori e re Adem Jashari, gjendet gazetari Yn Selamir Qerimi, me cilin do të lidhemi për të kuptuar se si është atmosfera në pjesën tjetër të Mitrovicës, konkretisht për të zhvilluar një intervistë me skulptorin që është edhe meritor për këtë punë të shtatorës e re të Adem Jashari. Selamir, po e kaloj linjen tek ju. Faleminderit Donjeta, përdallim nga Veriu ku paraqitëm para disa minutave. Atmosfera në pjesën jugore të qytetit të Mitrovicës është krejt tjetër, siç po shihni edhe në pamje, shumë qytetarë të pjesës jugore kanë dalur në sheshin Adem Jashari për ta festuar 16 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. E një ngjarje që përfundoi para disa minutave është edhe inaugurimi i shtatorës së komandantit legjendar Adem Jashari, që është bërë para disa minutave pas kryetarit Bedri Hamza të pranishëm në këtë ngjarje. Kanë qenë edhe përfaqësues të familjes Jashari, Rifat Jashari, Bekim Jashari, e pashtu edhe generali Raman Rama. Për bisedu ma shumë rrëth shtatorës dhe idejimit të saj, unë pram vete se kam skulptorin që i ka ideuar këtë shtatore, zotri Sabre Beramaj, me të cilin të ta zhvillojnë intervist. Sabre, fillimisht falimderit shumë për kohën, urime festa e pavarësisë së Kosovës. Falimderit shumë juve që keni gjetë kohë me arme në vizitu këtu në qytetin tonë Mitrovicës. A mund është me nga tregu prafërsisht sot ka marrë ku me ideu gjithë këtë shtatore? Ideja ose konceptimi kësaj shtatores, do më thonë, ka fillu para në gjatë kohës të konkursit ku ka qenë. Dhe kom dërtu një bucet, një projekt ide për qytetin Mitrovicës, më ndej po ta fotin që t'jem autori që do t'a realizej këtë vepër, dhe realizimi artistik a zati kënë ofër 2 muje gjysë kompleti në fazën e bronzët. Po shumë qytetarë që kanë dalur, po qëta t'jem pritë shmerit e ty, ne ke pas mundësi me bisedu me qytetarë që që kanë mirë pritë këtë qytetore? Ne kam dëgju fjallë shumë të mira prej njerëzve, prej qytetarëve këto që kanë full pa një këtë autorive që kom dëgju të bisedu, të dhonë kështu mendime për qytetarëve kanë mirë pritë shumë, dhe unë jam shumë i lumtur që është mirë pritë ka shumë, ka mënyrë masovike, është, do të thonë, ka pas komente shumë pozitive. Është hera parë që keni ideu komandantin legjendar Adem Jashari apo keni punu shtatorët e tjerë? Është hera parë, kjo është hera e dytë, vepra e dytë që i dedikohet komandantit Adem Jashari. Veprën e parë kam realizuar në qytetin e Drenosit. Atje janë tri vepra, është Shaban Jashari, Hamz Jashari dhe Adem Jashari. Ato janë vepra më të mëdha për këtë dimension, janë over 5 metra, domethënë madhësia aty. Ato janë vendosur në sheshin e Drenosit. Kë planifiku ndë një projekt tjetër, projekte të nxashtë? Kam edhe projekte tjera, tash jemi negociata, jemi të gradit për disa projekte tjera, në besin parë në mi po, mi po. Sa vre, falim deri shumë për kënë tuaj. Falim deri shumë respekte. Atëherë Donjeta, përfundojmë këtë lidhje duke ju shoqëruar me pamje të shtatorës së komandantit legjendar Adem Jashari. Rikthehemi në studio tani dhe Kosovën e ka uruar edhe ambasadori një shteti mik, ai i Gjermanisë, Jon Rode, ai përmes një videourimi ka thënë se ky shtet do të vazhdojë të jetë mik i vendit tonë. Të dashur qytetarë të Kosovës, me rastin e ditës tuaj të pavarësisë, të gjithë kolegët të mi të ambasadës dhe unë në veçanti, ju urojmë juve gëzuar ditën e pavarësisë. Liberalizimin e vizave u bë më në fund realitet nga 1 janari këtij viti. Pra, fillimet e mira. Jeni të sigurt se Gjermania do të vazhdojë të jetë një mik e ngushtë dhe partnere e fortë në rrugën tuaj drejt integrimit euroatlantik.
Edhe presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka uruar Kosovën për përjetorin e 16 të pavarësisë përmes një telegrami dërguar presidentes Vjosa Osmani. Erdogan tha se ka besim të plotë se marrëdhëniet e shumëndshme miqësore mes Turqisë dhe Kosovës, të cilat sipas tij e marrin fuqinë e tyre nga lidhjet historike, ekonomike, humanitare dhe kulturore, do të vazhdojnë të zhvillohen. Po ashtu Erdogan konfirmoi pjesëmarrjen e Osmanit në forumin diplomatik të Antalias, që do të mbahet nga 1 deri me 3 mars të këtij viti. Marrja e komandës së KFOR-it këtë vit është një tregues konkret i rëndësisë që i kushtojmë paqes dhe stabilitetit si në Kosovë, ashtu edhe në rajon dhe përpjekjeve tona në këtë kontekst. Tekst, thuhet në telegramin e urimit të presidentit turk Recep Tayyip Erdogan. Urim për Kosovën erdhi edhe nga ambasadorja e Izraelit në Republikën e Kosovës, Tami Ziva. Jo ka uruar shtetin tonë që të vazhdoj ecjen vetëm për para, gëzuar 16 vjetorin e pavarësisë Kosovë. Uroj të vazhdosh të përparosh e lulëzosh, ka shkruar ambasadorja Ziv në urimin e saj në profilin në rrjetet sociale. Rikthehemi edhe një herë në kryeqytet për të përqyer atmosferën aktuale që po mbizotron në sheshet e kryeqytetit. Falet dhe organizimeve që ka bërë Komuna e Prishtinës. Nga obelisku një bon, ku i kishim gazetarën Elena Ukaj, tashmë zhvendosemi tek sheshi George Bush për të parë se si ka shkuar organizimi i komunës me valle dhe me aktivitetet të tjera. Elena, po e kaloj linjën tek ti. Po, përshëndetje Donjeta, dhe njëherë po ju themi këtu nga bulevardi George Bush, ku është përgatitur edhe një program me këngë e valle nga Komuna Prishtinës. Si rallëherë, sheshi këtu George Bush ishte i stërmbushur me qytetarë të shumë, të cilët kishin ardhur nga afër për të përcjellur këtë program festiv. Atmosferë pra përshihet që është duke mbizotruar në gjithë sheshin. Ajo që vlen të theksohet është se pasi pat edhe shumë qytetarë që kanë ardhur nga vende të ndryshme, janë edhe ekipët e ambulancës dhe zjarfiksat, ndërka që po shohim edhe shumë qytetarë të tjerë që kanë ardhur me së bashku me familjet e tyre dhe fëmijë që mbajnë flamurin shtetëror. Ne tani do të tentojmë të marrim edhe disa mendime të qytetarëve se si po kalojnë në këtë ditë, në këtë 16 vjetor të pavarësisë së Kosovës. Përshëndetje. Jemi direkt nga televizioni të shtat, apo ju pëlqen atmosfera, si po ju duket i gjithë organizimi që ka bërë Komuna Prishtinës? Komuna Prishtinës. Apo ju pëlqen atmosfera Prishtinës? Po dhe. Urime pavarësia 16 vjetor Kosovës. Kosovës lirë, kemi hjek, shumë kohë kemi hjek për këtë pavarësi. A për shko për lëpë me mënagri. Alim dhe shumë kalon që të sa ma mirë. Atër po të tojmë qëtu. Përshëndetje i në rumë, jemi i drejtë për së drejtë nga edicioni i lajmeve në të shtatë, si po kaloni? Duke se qytetarët po kanë dëshirë që të shiojnë këto momente festive, edhe këtu sheshi George Bush është i mbushur me flamuj shtetëror, ato të Kosovës, të Shqipërisë dhe të Amerikës. Ne po tentojmë që të marrim edhe mendimet të tjera të qytetarëve se si po e kalojnë këtë ditë dhe çka konkretisht janë duke bërë. Përshëndetje, jemi drejt për së drejti nga edicioni lajmeve në të shtatë. Qysh po kaloni sot? Apo çfarë është atmosfera? Shumë atmosfera e mirë. Kemi dalë me festu. Prej cilit vend keni ardhur? Në Prishtinë. A keni qenë në ndonjë vend tjetër për me vizitu sot apo veç në kryeqytet? Kemi qenë te familja dhe te Ademi Ashorin. Qysh keni kalu? Si po ju përcjell gjithë kjo atmosferë gjatë kësaj dite 16 vjetorit? Kjo është ditë e madhe për ata që dinë me festu edhe me gëzu edhe për këtë rininë e tashmës. A keni ndonjë mesazh? Po që dashuri, lumturi për gjithë. E gëzuar festa. Donjeta, po ju përcjellim edhe disa... Po i përcjellim me disa pamje të sheshit. Veç me i thonë falemderit Amerikës. A bën? A bën? A bën qëtë?
shojmë momente më të mira mes shumë qytetarëve të gjitha moshave që kanë dalë në sheshet kryesore të Prishtinës për të festuar këtë ditë. Ndërkaq ky shesh George Bush do të jetë edhe më i mbushur nga ora 18 kur do të ketë koncert live nga Asgjë Sigur Dielli dhe Drena Bazi organizuar po nga Komuna e Prishtinës. Ne do të shkëputemi nga këto pamje në këto momente dhe gazetarja jonë Elena Ukaj për të vazhduar me një kronik tjetër konkretisht me atë se çfarë u tha nga krerët e shtetit në mbledhjen solemne të kuvendit të Kosovës dhe gjithashtu edhe nga përfaqësuesit politik. Sot për ulemi së pari para brezave që ju dedikuan liris. Le t'i kujtojmë sot ata, le t'a bashkojmë fuqin ton, shpirtin ton, në kujtim të etërve themelues, të grave e burrave, të bijve e bijave të kësaj toke, të cilët sakrifikuan gjithçka, që nuk u dorëzuan pavarësisht se historia u soll pabesisht me ta. Është koha të kthehemi pas, e të shikojmë rrugtimin ton për pjekjen e palëkundur për liri dhe t'i kujtojmë ata që e mbajtën të gjallë idealin për shtetin dhe luftuan për të. Nga vizionari i madh e arkitekti i pavarësisë, presidenti Ibrahim Rugova, deri te shembulli i rezistencës e i sakrificës njerëzore, kryekomandanti legjendar Adem Jashari. Nga delegatët e dy korrikut e deri te përfaqësuesit e popullit që shpallën pavarësinë më 17 shkurt. Kujtojmë mbi të gjitha dëshmorët dhe martirët e liris, gjaku i të cilve është bazamenti më i fort i shtetit ton. Le të jetë qartë, prezenca ushtarake e policore e Serbisë në Kosovë ka përfunduar një herë për gjithmonë në qershor të vitit 1999, kur qiellin e Kosovës e pushtoi fryma e liris. Në mëngjesin e 24 shtatorit, djemët e vajzat tona në uniform kanë dëshmuar për kushtime sakrificë për të mbrojtur e mbajtur të lirë vendin e tyre. Ata kanë dëshmuar se atë dhe dashuria është virtyt, e virtyti kërkon edhe sakrificë. Me sakrificën e tyre e për kushtimin ndaj atdheut, ata dëshmuan se Kosova është dhe do të mbetet e lirë, sovrane dhe e zonja që së bashku me aleatët e saj ta mbaj të palëkundur paqen në rajon. Ata i dham plotësisht kuptim motos ose vjet me të festimeve Kosovë ne të dalim Zot. Heroi Afrim Bunjaku, familjen e së cilës e përshëndesim sot, dha jetën e vet për t'i dhënë një hon kumbuese motos Kosovë ne të dalim Zot sot e përherë. Republika e Kosovës garanton të drejtat më të gjëra për pakicat në rajonin ton, posaçërisht për serbët që përfitojnë e kontribuojnë në shtetin ton të përbashkët. Ndërkaq shqiptarët në luginën e Preshevës janë pakica më e diskriminuar në Evropë që edhe sot po nënshtrohet së pastrimit nëpërmjet të ashtu quajturit pasivizim të adresave. Është për keqardhje e fatkeqe që fqinjë ynë verior ka zgjedhur rrugën e konfrontimit dhe të bllokimit të funksionimit të brendshëm të Republikës sonë dhe të njohjeve të saj së jashtme. Ajo fillimisht kishte refuzuar propozimin franko-gjerman, e sot vazhdon të refuzoj në nënshkrimin e marrëveshjes bazike për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën që sjell fqinjësi të mirë evropiane. Në vend të saj, ajo madje përqafoi terrorizmin. Edhe aty dështoi me turp përballë heroizmit dhe profesionalizmit të policisë sonë. Mirë po, për mbrojtjen e Republikës sonë prej terroristëve të financuar, ushtruar dhe drejtuar nga Serbia, u desh që përsëri të jepnim dëshmor. Rreshterja Afrim Bunjaku i shtohet plejadës së dëshmorëve tonë. Pas sakrificën sublime të tyre, ne nuk do të përkujtonim sot për vjetorin e Republikës. Lavdi dëshmorëve, Republika kur nuk ju harron. Përkulemi për atyre që dhe e dhanë jetën për liri. Përkulemi para vlezërve e motrave tona që u vranë nga Serbia vetëm pse ishin shqiptar. Në themelin e shtetit ton, qëndron heroizmi i Jasharve, urtësia e Ibrahim Rugovës dhe ideali i Adem Demaçit. I kemi në zemër të gjithë ata që nuk ju trembën burgjeve, ata të cilët në për demonstrata i dolën për ballë tankeve e policëve të Serbisë, minatorët e studentët, profesorët, intelektualët e akademikët, aktivistët e veprimtarët politik të cilët nuk kursyen asgjë për Republikën e Kosovës.
I kujtojmë po ashtu deputetet e dy korrikut e deputetet e shtatë shtatorit. Por mbi të gjitha, i përkulemi popullit ton të pamposhtur, i cili vjen nga thellësit e lashtësis, gjithmonë në tokën e vetë dhe me dashurin e ti të paepur për liri. 16 vite më parë, në 17 shkurtin e papërsëritshëm të vitit 2008, presidenti Hashim Thaçi, aso kohë kryeministri i Kosovës, në emër të popullit të Kosovës, i prezantoi kuvendit të Kosovës deklaratën e pavarësisë, nëpërmjet të cilës shpallën Kosovën shtet të pavarur, sovran e demokratik. Në fjalën e tij, presidenti Thaçi e përshkroi 17 shkurtin ashtu siç është në të vërtetë, si sublimim i përpjekjeve shekullore të popullit të Kosovës për liri, si sublimim i përpjekjeve të shumë patriotëve që asnjëherë nuk pushuan se angazhuari për Kosovën, si sublimim i gjakut të shumë brezave të kësaj toke. Ai që lexon të këto fjalë, ai që sublimoi këtë arritje historike e të papërsëritshme për popullin e Kosovës, presidenti Hashim Thaçi sot nuk e gëzon lirinë e Kosovës. Por vepra e tij jeton. Prandaj, sot jemi mbledhur ta shënojmë 16 vjetorin e kësaj vepre historike. Hashim Thaçi dhe shokët e tij bashkëluftëtarë të ushtrisë shërbëtore të Kosovës, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi, Recep Selimi e shumë të tjerë, janë në betejë në radhës për Kosovën, duke luftuar për drejtësi dhe për ta pastruar emrin lavdimat të ushtrisë shërbëtore të Kosovës, të cilin nuk e ndotën asnjëherë propaganda që vinë si nga jashtë, ashtu edhe nga brenda Kosovës. Republika e Kosovës, shtet i pavarur e sovran, u bë fal unitetit ton të brendshëm, lëvizjes paqësore e luftës shlirimtare, si dhe mbështetjes ushtarake dhe diplomatike nga jashtë. U bë sepse treguam e dëshmuam kulturë të brendshme politike, dhe në gjithë potencialin ton kombëtar, e krijuam ura bashkëpunimi mes vete dhe me aleatë. Prandaj dhe ka përcyem sfida të ka përcyeshme më parë. Në këtë ditë të 17 shkurtit dhe jo vetëm, ndjejmë detyrimin tonë për mirënjohje e falënderim ndaj aleatëve tonë nga gjithë bota. Në veçanti mirënjohje të veçantë të gjitha shteteve të Aleancës Veri Atlantike, të kryesuara nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës e Bashkimi Evropian, që në orët më të vështira u gjenden krahë nesh. Shtëpia nuk mbahet pa miqë, nuk mbahet dje, s'mbahet sot, s'do të mbahet as nesër. Në shembullin e rezistencës, e guximit të demdemaçit, e politikës paqësore, e vizionit për ndërkombëtarizimin të presidentit Ibrahim Rugova, demonstratat, lëvizjet e përpjekjet e të burgosurve politik, intelektualve, studentve e një populli të tërë arritëm të bëhem bashk, të unifikohemi e të mobilizohemi si populli tërë për luftën për liri. Lufta për liri kulmoi me luftën e lavdishme të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, në shëmbëlltyrën e flijimin e komandantit Adem Jashari dhe familjes Jashari, që u bë frymëzim i mira luftarëve, invalidëve e dëshmorëve, e cilët ranë në emblemën e ushtrisë qëllimtare e sot prehen në varrezat e dëshmorëve. Ndoqëm kështu deklaratat e krerve shtetëror në këtë mbledhje solemne të kuvendit të Republikës së Kosovës dhe gjithashtu të shefeve të grupeve parlamentare në kuvendin e Kosovës nga partit politike. Edhe në këtë ditë festive është funksionalizuar Instituti Krimeve të Kryera gjatë luftës, madje janë dorëzuar edhe dokumentet e para. I pranishëm ishte edhe kryeministri Kurti dhe drejtori ekzekutiv i këtij instituti Adhe Hetemi, që dyftuan qytetarët që të raportojnë për krimet e luftës në këtë institut. Të ndjekim deklaratat e tyre. Për dokumentimin e krimeve të luftës, krimeve kundër njerëzimit dhe veprimeve gjenocidale të Serbisë, kemi themeluar Institutin e Krimeve të Kryera gjatë luftës në Kosovë. Funksionalizimi i këtij instituti është një obligim që po përmbushet ndaj kujtesës son si popull dhe ndaj kërkesës son për drejtësi. Krahas institucioneve shtetërore, nga sot, dokumentuesit dhe hulumtuesit e pavarur, shoqëria civile, ekspertët e jashtëm,
mediat, gazetarët e gjithë qytetarët kanë institutin që i pret materialet e dëshmit e mbledhura. Këto materiale do të arkivohen dhe do të shërbejnë institutit në hulumtimin e krimeve të kryera gjatë luftës, e kështu që sot ju ftoj që të gjithëve të bashkoheni në këtë nismë shumë të rëndësishme. Ceremonia e sot me pranim dorëzimit të dokumenteve të para nënkupton jo vetëm një hap të rëndësishëm në dokumentimin e krimeve të luftës, por edhe një zotim për të mos harruar kur viktimat dhe për të ndërtuar një të ardhme më të mirë në bazë të së vërtetës, drejtësisë dhe paqes së qëndrueshme. Në dy dekadat e fundit, institucione, organizata, individ, gazetar e media kanë dhënë një kontribut të rëndësishëm duke mbledhur dëshmi dhe publikuar materiale për krimet e kryera gjatë luftës në Kosovë. Me këtë akt, dëshirojmë të inkurajojmë të gjithë ata që mbajnë dëshmi që të bashkëpunojnë me ne në dokumentimin dhe arkivimin e tyre. Instituti është pikë grumbullimi e dëshmive të krimeve të kryera gjatë luftës në Kosovë dhe qendër ku të gjithë ne mund të japim kontributin ton për të vërtetën historike, drejtësin dhe paqen. E me këto deklarata, po e mbyllim edhe këtë edicion special dedikuar festimeve dhe gjitha kronikave se çfarë është organizuar dhe është bërë në këtë ditë në përvjetorin e 16 të pavarësisë së Kosovës. Gëzuar gjithë kosovar, gëzuar gjithë shqiptar, këtë ditë kaq të veçantë të shtetit Kosovës, ndërkaq që për një edicion në të radhës ju pres në ora 19:30. Mirëmbëjtje.